Beogradi duket se po përdor kartën e luftës sa i takon tensioneve në veri të Kosovës. Një ditë më parë, shefi i shtabit njoftoi dërgimin e ushtrisë në kufi, por sot ka qenë kryeministja serbe ajo që ka shkuar më tej, duke kërcënuar me ndërhyrje ushtarake nëse preken barrikadat në veri. Sipas saj, rritja e gatishmërisë ushtarake ka ardhur për të reaguar nëse serbët e Kosovës rrezikohen. Vigjilenca e lartë e policisë dhe ushtrisë do të thotë se Serbia është e gatshme të përgjigjet nëse dikush sulmon serbët në Kosovë dhe Metohi. Këtë vit, Albin Kurti ka organizuar një sër provokimesh dhe veprimesh të njëanshme kundër serbëve, ka deklaruar Ana Bernabi. Sipas Bernabić, e vetmja gjë që dëshiron Kurti është që të mos ketë serb në Kosovë. Ajo theksoi se Prishtina ka shkelur të gjitha marrëveshjet ekzistuese dhe situata në Kosovë po bëhet çdo ditë më e rëndë. Kurti tashmë po paraemëron viktima njerëzore dhe heqen me forcë të barrikadave. Shpresoi se partnerët ndërkombëtar të Serbisë do të jenë mjaft të mençur për të mos lejuar që kjo të ndodhë, shtoi ajo. Prej disa ditësh, Serbia po provokon me luftë. Një ditë më parë, ministri serb i mbrojtjes, Miloš Vučević, ka njoftuar me urdhë të presidentit Aleksandar Vučić, numri i njësive speciale të forcave të armatosura serbe do të rritet nga 1500 deri në 5000 në fund të vitit 2023. Dua ta informoj opinionin e Serbisë dhe jo vetëm atë, se shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Serbisë dhe unë morëm një urdhë nga presidenti i Republikës si komandant i përgjithshëm për të rritur numrin e pjesëtarëve të njësive speciale në ushtrinë serbe deri në fund të vitit 2023, tha ai. Sipas ministrit serb, forcat e armatosura serbe do të jenë grushti më i fortë që do të coptojë dëshirat dhe qëllimet e këqija të atyre që dëshirojnë ta dëmtojnë popullin serb. Vučević ka theksuar se kjo njësi do të jetë e pajisur me armët më moderne dhe e gatshme për të kryer çdo detyrë në çdo kohë dhe në çdo pjesë të territorit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.